Dyshtëpi më shumë se 200 vjeçare të zekajve dhe mlikajve në lagjën Sheher të Lezhës, të shpallura monument kulture të kategorisë së parë po shembën. Pamjet tregon qartë se çatitë e shtëpive po degradojnë nga dita në ditë. Depërtimi i lagështirës ka shkatruar muret e brendshme, që janë të veshura me dru të gdhendur, po ashtu dyert dhe dritaret e gdhendura me një art të rrallë, siç duket, janë kalbur. Sipas kryetarit të bashkisë së Lezhës, Viktor Tushaj, rikthimi i shtëpive në muze do të bënte atë destinacion për turistët vendas dhe të huaj dhe do të ndikonte në rritjen e të ardhurave të drejtorisë rajonale, por sipas tij, Bashkia e Lezhës nuk ka fonde për të ndërhyrë. Bashkia e Lezhës e ka të pamundur që të bëjë rikonstruksione pasi duhen bërë rikonstruksione në themel. Ato janë shtëpi të cilët janë amortizuar nga dekada dekada. Duhet çatit të duhen të rikonstruktohen mbi bazën e gjithë asaj tradite që ka shtëpia. Pa një bashkëpunim me Ministrinë e Kulturës është shumë e vështirë që të ndërhyhet dhe të ndalohet edhe amortizimi me të ishim i këtyre dy shtëpive. Kështu që unë gjej rastin që të bëj thirrje Ministrisë së Kulturës që të vënë në jetë edhe premtimin e tyre për një muze në qytetin e Lezhës me qëllim që të promovojmë. Në vitin 1974, kur këta shtëpi u shpallën monument dhe kulture, ju dorëzuan shtetit nga familjarët për t'u mirëmbajtur. Po këtë vit, ashtu si edhe në vitin 1981, shtëpia e zekave dhe e mlikave ju nënshtrua restaurimit, që atëherë ndërtesat me vlera të rralla arkitekturore dhe me histori të pasur, jo vetëm që nuk janë restauruar, por ka munguar edhe vëmendja dhe interesi për mbrojtjen e tyre.